Unë për veti me pas ko kryetar komune, n'Drenas, e me qëtë farë tabele që është shtëtis, dasheft, me tabelë, sikur që tu i këm po, në Irak, në Afganistan, që ne dikun ka pas lufta, po e merresh, mu më kish ardhë more me ma pa kush këtë tabelë. Seriozisht po e thom, për që ata po e thom, keni kujdes kësi hovi, keni kujdes votone Driton Ajazin. Baca Nur po e thot qështu. N'dashi, me ja ndrru me tabela, me rrugë, edhe kjo rrugë, kjo është për një kerr. Kjo nuk është rrugë dykashe. Dykashe është, por njoni kerr do të me dalë në zallë ku takohen, që kanë bo, pse? Jo bas. Kjo rrugë me siguri është pagu për më shtrue, ma 2 metra, 3 ma gjanë, po i kanë hongër po që dhe e kanë shtru ngosht është. Keni kujdes bosi, menoni për veti, jo, edhe mos e shit një votën se tani po ju kushton juve. Hajde ju nga tjeta.